Një politikë e tillë që kryeministri i vendit e kam thënë, sado që ndonjëherë edhe në për studio, edhe këtu së bashku kam thënë që nuk do e bëj, do të do e shtyj maksimalisht vendimin për krimin e stacionit të komunave me shumicë serbe dhe do gjej të gjitha metodat, të gjitha versionet e tij politike për të mos e bërë një gjë të tillë, s'paku në mandatin e tij politik, edhe ajo po e ndodh dhe në fakt arsyeja pikërisht duke shtyrë këtë proces, është edhe që do paralel. Si lidhen masat me asociacionin, sepse lidhen. Kanë qenë ndër tri veprimet ose tri kërkesat që e Kosovës janë vënë. Publikisht, po. Publikisht. Ne e dim që edhe liberalizimi i vizave, po. Po politika ndonjëherë është ajo e zbergu, do thotë që shumë kanë brenda asaj që mund të shohim, do thotë në pjesë të akullit se sa e zbergu që shihet sipër ujit dhe kjo ka ndodhur. Ne dim që edhe liberalizimi i vizave nuk ka qenë absolutisht faktor për mos plotësim të kushteve ka shumë vonë që na ndodhin neve. Edhe për liberalizimin ne dim thon deklarativisht edhe nga ndërkombëtarët. Asnjë nuk e kanë thënë vizje në heqjet e vizave, ta zëm pa demarkacionin në malin e zi dhe pa veprime vendime. Po gjë që ka ndodhur janë bërë dhe nuk janë heqjet. Nga BE-ja s'ka thënë nuk u hiqen masa derisa nuk e bëni asociacion. Jo, liberalizimin e vizave asnjëherë nuk kanë lidhur dialogun mes Kosovës Serbisë. Asnjëherë publikisht, asnjë zëdhënës ose asnjë politik bërës i Bashkimit Evropian nuk ka dalë me deklarata që liberalizimi i vizave do lidhet do thonë me proceset e dialogut mes Kosovës Serbisë. Por praktikisht i kemi pa deri në realizim me disa vendimeve që është dashur qeveria e Kosovës të realizojë, ka sjellu pikërisht rezultatin e të skajshëm ajo që ishte tani më ditëve të fundit. Pikërisht. Edhe kjo çështja e stacionit komunave ka të bëjë me masat. Sepse duhet të ketë Bashkimi Evropian të përdor një element, një mjet për të realizuar qëllimin e saj se i përket në këtë rast Kosovës dhe kërkon e stacionit komunave. Zgjedhjet në Evropë, do të thotë këto që ndodhen tani, dhe synimi i qeverisë tonë për të kuptuar mos po ndyshon çasja, mos po ndyshojnë politikat e Bashkimit Evropian, ka shit krijimit dhe presionit që kanë për të krijuar stacionin komunal me shumicë serbe, ka pritur një gjendje të tillë dhe Bashkimi Evropian i ka lënë akoma aktive këto masa pikërisht për të përdorur si karem për të realizuar këtë qëllimin e saj që nëse krijohet asociacioni i komunave, draftet pastaj ato janë temë tjetër për diskutuar, të realizohet ky objektiv, që të kenë një vendim i cili ka qenë obligativ Kosovën i realizueshëm dhe të kenë një trofej për treguar, do të thotë palës tjetër që kjo u realizuar, u hoqën masat, të ndihen më të lehtësuar politikisht, u hoqën masat dhe ky është do të thotë rezultati i këtij produkti. Kjo është arsyeja pse do të thotë deri më tani nuk kanë hequr masat, jo se Kosova i ka merituar masat. Absolutisht, as kur janë vendosur masat, Kosova nuk i ka merituar masa, siç e thash në fillim, pikërisht ka qenë Serbia. Serbia s'është dashur t'i vihen masa, t'i vihen sanksione, ndodhen sulmet në banjë se veprimet e një pasnjëshmi që kemi analizuar së bashku dhe Serbia është po të njëjtën gjendje e paprekur. Përkundrazi ne shohim politika të zhvillimeve ekonomike të Bashkimit Evropian, të cilat janë pikërisht iniciuar në shtetin serb.